Vetëm disa ditë pas publikimit të lajmit në Alsat M për kushtet e vështira të jetës për familjen Arifi nga fshati Novosel, ka reaguar kryetari bashkësisë lokale Rizvan Islami. Ai në bashkëpunim me shoqatën humanitare Mëshira nga Tetova ka marrë përsipër ndërtimin e shtëpisë për këtë familje skamnore. Kreu i bashkësisë lokale të Novosellës Rizvan Islami ka shprehur gatishmërinë që bashkë me bashkëfshatarët të ndihmojnë shoqatën me fuqi punëtore dhe bartje të materialit, ndërsa për materialin ndërtimor ka marrë përsipër të kujdeset shoqata humanitare Mëshira nga Tetova. Me lajmin që morëm nga zotrit, ne u gëzuam pa mas për bashkëfshatarin ton Xhelal Arifi dhe jemi të gatshëm si bashkësi lokale, si qytetarë të fshatit Novosellë, të ndihmojmë aq sa i kemi mundësitë tona, edhe me krapune, por edhe me bartjen e materialit, se tereni këtu në fshatin Novosellë është i vështirë pak për të mbajt materiali. Ne unëzotohem si krijetar, bashkë me shokët e mi, me krijesinë e bashkësisë lokale, se do ndihmojmë në maksimum. Se sa derëm të konfirmojmë familja, se na do t'jim sot pranë tyre, dhe do bëjmë atë mundin tonë, se sot dalim të kërkojmë material ndërtimor, mjetë financiare, gjana ka një është interesu në përshamën që më ndihmu këtë familje. Kështu që unë apelej të gjithë qytetarët dhe mërgjimtarët të unë cilë kemi një numër shumë të madhë që t'i dalin krakësoj familje se më të vërtet jetën në kushte shumë të rana. Një falendrim të veçantë kam nga një zonja Bukurie nga Zvicra, cilë e ka dërgu 400 franga dhe aty ka dedikou vetëm për veshjen e fëmijëve të kësaj familje. Krye familjari Xhelal Arifi sot me lot në sy ka falendëruar televizionin Alsat për kontributin e dhënë. A i tha se me njerë pas publikimit e lajmit, shumë banor ju kanë ndihmuar me ushqim dhe vesh mbathje. Na kanë ndihmuar për ushqim vazhdimisht, plot tash kam bërë vetëm për shpinë. I falemendurej këtë që kanë kanë ndihmuar, i falemendurej me gjithë zemër shumë. Familja tetantarëshe Arifi nga Novosella, prej vitesh ka jetuar në një shtëpi thuaj se të rënuar, me mure dëçara dhe me një qati që pikon në shumë vende, pa ujë dhe pa drita.